Presidenti Meta çon për të dytën herë në gjykatën kushtetuese vendimin për prishjen e teatrit kombëtar. Qeveria sipas tij po shkatron trashëgimin kulturore. Lulzim Basha shpallet i pafajshëm për lobimin rus në SBA. Gjykata e Apelit pushon çështjen ndaj tij, rrëzohen akuzat për falsifikim të dokumentave. Rritet sërish numrit e infektuarve me COVID-19. Testimet zbulojnë 18 raste të reja në spitale, 29 pacient, 3 në terapi intensive. Parlamenti voton me 82 vota pro heqjen e TVSH-s për jahtet, vendimi i hap rrugë ngritjes së industrisë së re për zhvillimin e turizmit detar. Mirëdita, do jemi së bashku me lajmet e drekës këtu në televizionin kombëtar Vizion Plus. Presidenti Ilir Meta i kërkoi sot gjykatës kushtetuese të shpallë të pavlefshëm vendimin për kalimin e pronësisë së teatrit Bashkisë së Tiranës. Duke e quajtur trashëgimi historike, kreu i shtetit tha se pasuria duhet të qëndrojë në emër të Republikës së Shqipërisë. Meta u treguai ashpër edhe me kryebashkiakun e Tiranës, Veliaj, të cilit i bëri të qartë se askush nuk duhet të guxojë të bëjë prova force me presidentin. Presidenti i Republikës Ilir Meta i është drejtuar për të dytën herë gjykatës kushtetuese kundër prishjes së teatrit kombëtar. Në një konferencë për mediat, kryetari i shtetit sqaroi arsyet pse kërkon shpalljen antikushtetues të vendimit të qeverisë për kalimin e teatrit në varësi të Bashkisë së Tiranës. Ky vendim i Këshillit të Ministrave vazhdon të bartë qëllimin antikushtetues për cënimin e pasurive pron publike që janë të lidhura ngushtësisht me trashëgimin kulturore, kombëtare dhe identitetin kombëtar. Meta ka sulmuar drejt për drejt edhe kryetarin e Bashkisë së Tiranës, Veliaj, në lidhje me teatrin kombëtar. Sa i takon do i Karagjozi që kërkon të bëj prova force me presidentin apo nuk e di me këtë tjetër, duhet ta kenë qartë që presidenti sillet me përgjegjësi maksimale, edhe duhet ta theksoj edhe një herë që për cilin do që nuk e ka kuptuar akoma dhe që ndoshta sa kuptoj asnjëherë, që Europa nuk është thjesht euro. Lëvizja e presidentit të Republikës Ilir Meta vjen 24 orë para se Këshilli i Bashkiak i kryeqytetit të vendosë për prishjen e godinës së teatrit kombëtar. Lideri i opozitës, Lulzim Basha, çlirohet përfundimisht nga akuzat e bëra për lobim me paratë ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Gjykata e Apelit la sot në fuqi vendimin e shkallës së parë që kishte pushuar çështjen ndaj tij për falsifikim të dokumentave. Gjykata e Apelit vendosi këtë të ende të pushoj dosjen e Lulzim Bashës dhe dy zyrtarëve të tjerë të Partisë Demokratike, Arben Ristani dhe Ilir Dervishi, për çështjen e lobimit me paratë ruse në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pas shqyrtimit të dosjes dhe pa prezencën e dy palëve, Apeli vendosi të lejë në fuqi vendimin e shkallës së parë. Më herët gjatë ditës, avokati i Lulzim Bashës, Eduard Halimi, tha se në seancë prokuroria nuk paraqiti asnjë provë të re. Në gjykatën e Apelit nuk ka nevojë të bëhet debat vikësor, por ato shqyrtohen në dhomë këshillimi nga trupi gjykues brenda një afati prekluziv për 15 ditësh. Sigurisht që ju e dini që është shtyr shumë herë, 6 herë nga seanca e 5, mos gaboj, dhe trupi gjykues sot mbasi u mblodh, mbasi shqyrtoi dosjen dhe mbasi pyeti palët nëse kishin prova dhe palët nuk kishin prova të reja për të paraqitur, mori këtë vendim. Lulzim Basha u akuzua gjatë vitit 2017 për falsifikim të dokumenteve, pasi sipas prokurorisë nuk kishte bërë deklarimin e shumës pranë Komisionit Qendror të Zgjedhjeve që u përdorën për lobimin në SBA. Gjykata e Tiranës në gjyqin paraprak që u zhvillua me 13 janar vendosi pushimin e çështjes, por prokuroria ankimoi atë në apel, që tashmë e rrëzoi përfundimisht akuzën. Orët e fundit kanë sjellë një rritje të numrit të personave të infektuar me COVID-19. Testet zbuluan 18 raste të reja, mes tyre edhe një fëmijë 10 vjeçar nga Berati. Në spitale ndërkohë ndodhen 19 pacient, 3 prej të cilëve në terapi intensive. Rritet ndjeshëm numri të infektuarve në 24 orët e fundit me 18 raste të reja, mes tyre edhe një fëmijë 10 vjeçar në Berat, i cili po trajtohet në shtëpi. Ministria e Shëndetësisë sqaron se rastet janë në Tiranë, Krujë, Durrës dhe Berat. Në 24 orët e fundit janë testuar 191 raste të dyshuar COVID-19, për të cilëve kanë rezultuar pozitiv 18 raste, 11 raste në Tiranë, 4 në Krujë, 2 në Berat dhe 1 në Durrës. Pjesa më e madhe të cilëve janë kontakte të rasteve më përparshme dhe ndërkohë hetimi epidemiologjik po vazhdon në teren. Në 2 spitalet Covid po trajtohen 19 pacient,
3 prej të cilëve në terapi intensive. Situata në spitale paraqitet e qëndrueshme. Prej disa ditësh, aktualisht në spitalet Covid janë të shtruar 19 pacient, 3 prej cilëve janë në terapi intensive. 77% të infektuarve tashmë janë shëruar, 11% të prekurve po trajtohen në spitale, ndërsa për të infektuarit asimptomatik po kujdesen mjekët e familjes. Janë konfirmuar pozitiv me Covid-19 në nivel kombëtar 898 qytetarë, ndërsa 77% të cilëve janë të shëruar. Në të gjithë vendin aktualisht janë 173 persona aktiv me Covid-19. Më pak se 11% të prekurve trajtohet në spitalet Covid. Rastet e sotme pozitive janë tregues se funksionimi i strategjisë së rihapjes dhe lehtësimit të masave varet totalisht nga ju. Nga 11.769 testime të kryera, 530 janë analiza serologjike, ndërkohë që lehtësimi i masave kufizuese dhe zgjatja e fashave të orarit Vizion, apeli i autoriteteve shkon për kujdes maksimal dhe respektim të distancimit fizik. 10 punonjës të një fasonerie në Kruj protestuan sot pasi puna e tyre u mbyll pas prekjes së 4 personave nga Covid-19. Ata kërkuan që në këto kushte të trajtohen me pagën e luftës. Pas konfirmimit të 4 rasteve pozitive me Covid-19 në Kruj, autoritetet shëndetësore vendosën këtë të njëjtë mbylljen e fasonerisë ku u identifikuan vatrat. Por ky vendim nuk u prit mirë nga ana e punonjësve të tjerë, të cilët kërkuan rikthimin në punë ose të përfshihen në pagën e luftës. Ku do të jetë me çfarë të haun? Ne do me hor fëmijë, nuk do me di. Shteti nuk do të ramen për ne, kam 23 vjet punë këto. Ne kërkojmë për shtetit pagën e luftës. Punonjësit thanë se nuk mund ta përballojnë dot jetesën pasi të ardhurat e vetme që kanë janë ato nga puna në fasoneri. Burrin e kam pa punë, djalin pa punë, ku do hajon? Drita, se si kam pagujt 2 muaj, ka ardhur i ka pres shteti, se s'kam pas parë me i pagujt. Ku do t'i pagujon? Edhe në Korçë, punonjësit e një biznesi fason u ngritën sërish në protest për përjashtimin nga paketa e pagës së luftës. Ata u mblodhen para bashkisë së qytetit dhe kërkuan nga kryebashkiaku Sotiraq Filo që të ndërhyjë për të zgjidhur ngërçin e krijuar në drejtorinë e tatimeve. Duam të drejtën tonë. E drejta tonë nuk ka në këtë mes. Neve as pagë luftës morëm, as asistencë asgjë. Mama thari në shtëpi, çfarë do nga kush do prestu? Unë kam fëmijë të sëmurë. Jam me borxhe deri në kry. Kush do më ndihmoj mua? Por për autoritetet bashkiake çështja i takon tatimeve dhe nuk është kompetencë e saj për të vendosur. Lideri i opozitës, Lulzim Basha, ka nisur nga Durrësi turin e takimeve të tij që kanë në fokus situatën e vështirë ekonomike të krijuar si pasojë e pandemisë së koronavirusit. Qyteti bregdetar në harkun kohor të pak muajve u godit edhe nga tërmeti tragjik i 26 nëntorit dhe më pas nga efektet e karantinës dhe për këto arsye, sipërmarrësit në këtë zonë po përballen me probleme të shumta. Tregtarët që ka takuar lideri i opozitës Basha theksojnë se xhiroja është reduktuar me 50%, ndërkohë që fatura e energjisë u ka ardhur a forfe, edhe pse ata për javë të tëra kanë mbyllur bizneset. Ndërkohë që pronarët e hoteleve dhe agjencitë turistike kërkojnë anullimin e taksave lokale deri në marsin e vitit 2021. Ata kanë theksuar se qeveria duhet të ndihmojë bizneset të mbajnë hapur vendet e punës, veçanërisht në qytetin e Durrësit. Ndërkohë është miratuar fondi prej 15 miliardë lekësh që do të vihet në dispozicion biznesit. Garancia e dytë sovrane u jep mundësinë të gjitha sipërmarrjeve të prekura nga pandemia, përfitues do jenë bizneset që nuk kanë detyrime të prapambetura. Qeveria miratoi garancinë e dytë sovrane që do të vinë në ndihmë bizneset për të plotësuar nevojat financiare në shumën 15 miliard lekë. Sipas vendimit, fondi është ndarë në bankat e nivelit të dytë dhe pritet që nga java e ardhshme biznesit të nisë aplikimet. Ministria e Financave Anila Denaj sqaron se kjo garanci ofron mundësi financimi për të gjithë kompanitë e prekura nga situata e pandemisë. Qeveria do të garantojë 60% të principalit. Sot firmosim me bankat marrëveshjen për garancinë e dytë bankare, e cila mundëson likuiditet për bizneset, të gjithë bizneset, të cilat kanë nevojë për likuiditetin në kapital qarkullues, ashtu dhe në aktive fikse. Pagesat e kësteve do të nisin pas 6 muajve të parë. Sipas të dhënave, përfitues do të jenë ato biznese që nuk kanë detyrime të prapambetura, si dhe nuk janë në listën e kreditorëve të këqinj. Masa e kredisë nuk do të jetë më shumë se 25% e xhiros vjetor të biznesit dhe jo më shumë se 200 milion lekë.
Burime nga Ministria thonë se përfitues do t'jenë bizneset më të prekur si ato në turizëm, fason dhe prodhim. Afati i shlyrjes do t'jetë deri në 5 vjet. Kriza e pandemisë ka vënë në vështirësi financiare shumë biznese në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Si pasojë e bllokimit të aktivitetit dhe mungesës së shitjes, sipërmarrja ka probleme me aftësinë paguese. Ndaj kjo kredi me garanci nga shteti është një stimul më shumë që bizneset të mund të tejkalojnë këtë situatë. Kuvendi debatoi sot për ndryshimin e sistemit elektoral dhe për komisionet zgjedhore. Opozita parlamentare sulmoi ashpër krerët e dy partive më të mëdha që sipas saj duan të kenë kontroll të plot mbi listat e deputetëve. Deputetët e opozitës në parlament kanë artikuluar akuzat forte ndaj dy partive më të mëdha, Partisë Socialiste e asaj Demokratike, për mungesën e vullnetit të ndryshimit sistemit elektoral. Ndërsa nga zgjedhjet parlamentare na ndan më pak se një vit, deputetët që nuk e kanë mshehur qëllimin për të krijuar parti të reja e për të garuar në këto zgjedhje, kanë këmbgulur për një sistem që u jep më shumë mundësi qytetarëve të përcaktojnë deputetët e ardhshëm. Unë quhem Rudina Azem Hajdari dhe kjo do shkoj deri në fund. Amanetet e tij do shkojnë deri në fund. Mos e harroni kurrë. Ju keni heqë sovranitetin qytetarëve shqiptar me pa drejt, në mënyrë arbitrare. Sa mendoni që mund t'ju hidhni hi syve? Do ta kaloni? Ta shikojmë. Por socialistët preferuan të injorojnë debatin për sistemin, duke replikuar në distancë me PD-n e LSI-n në lidhje me përbërjen e komisioneve zgjedhore, që deri më tani duket se është një prej çështjeve thelbësore që mban peng konsensusin me opozitën. Zgjedhjet e vitit 2021 në Shqipëri duhet të zhvillohen domosdoshmërisht me komisioner jo partjak. Një praktik staliniste që partit votohen dhe partit numërojnë votat. Jo, nuk mund të ketë më. Ndryshimi i sistemit kërkon 94 vota, ndërkohë që reformimi i kodit 84. Shumicë që deri para një viti mazhoranca nuk e kishte. Por me hyrjen e deputetëve të rinj në parlament, qeveria Rama ka grumbulluar në jo pak raste më shumë se 100 vota. E përçarja e opozitës i lejon qeverisë të kalojë çfarëdo reforme pavarësisht votës së disa deputetëve. Edhe vetë grupi parlamentar demokrat është i përçarë pasi për të dytën herë deputetët kanë shkarkuar Rudina Hajdarin duke zvendësuar këtë radhë me Myslim Murizin. Parlamenti votoi sot heqjen e TVSH-s për jahtet, një hap ky që pritet të ndikojë dukshëm në zhvillimin e turizmit detar. Ministri Blendi Klosi sqaroi se buxheti i shtetit nuk pëson asnjë humbje nga ligji, madje Shqipëria kthehet në një vend të tërheqës me industri të re të jahteve. Me 82 vota pro, parlamenti ka vendosur të heqë TVSH-n për jahtet, një mas që jep mundësi Shqipërisë të ketë një flotë jahte që të zhvillojë turizmin detar, që aktualisht është pothuaj zero. Ministri i Turizmit Blendi Klosi mbrojti parashikimet e reja ligjore, duke theksuar se ky është një mekanizëm ekonomik që synon ngritjen e një industrie të re në vendin tonë. Nuk ka asnjë humbje në buxhetin e shtetit, sepse kjo industri nuk ekziston në Shqipëri. Por ama nëpërmjet këtij mekanizmi, ne synojmë të bëhemi një vend atraksioni për industri të re që duhet ndërtohet në Shqipëri. Një industri e cila ekziston në të gjithë vendet e mesdheu. Një industri e cila ekziston dhe ne duhet jemi konkurrent me fqinjët tanë. Vendet e mesdheut numërojnë sot më shumë se 10.000 marina e mbi 6 milion mjete lundruese, ndërkohë që në Shqipëri ato pothuaj nuk ekzistojnë. Ne na duhet që të ngrejë një paket lehtësirash fiskale për të pasur mundësinë që në Shqipëri të gjejnë vend për të ngritur një industri e re e detit, për të hapur më shumë vende pune. Një industri e re e cila do të kërkoj që me shtimin e jahteve të reja, të cilët nuk ekzistojnë sot, nuk ka, dhe marrjen e flamurit shqiptar, ne mund të krijojmë një atraksion të ri për Shqipërinë për të krijuar mira vende pune. Sipas ministrit Klosi, vendosja e flamurit shqiptar në jahte do të sjellë edhe ndryshimin e imazhit të Shqipërisë, dhe rezultatet e lehtësirave fiskale do të jenë të prekshme që këtë vit. Studentët duan rishikim të tarifave të shkollimit pasi sipas tyre nuk kanë arritur të marrin dot dijet përmes mësimit online. Një grup të rinj kanë protestuar sot përpara Ministrisë së Arsimit, ndërsa kanë kërkuar edhe anulimin e mungesave dhe anulim të pagesave të qeras.
Mësimi online, tarifat offline. Kjo ishte parulla që disa prej studentëve të lëvizjes së universitetit shpalosën para Ministrisë së Arsimit këtë të njëjtë për të parashtruar 3 kërkesa thelbësore të cilat janë kushtëzuar nga situata e COVID-19. Në pyetësorin e zhvilluar nga lëvizja për universitetin, mënyra alternative e mësimdhënies doli të ishte të jetë diskriminuese për një pjesë të konsiderueshme të studentëve, si pasojë e pamundësisë së tyre për të pajisur me mjetet e duhura teknologjike. Pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme të drejtuar qeverisë për të siguruar qasje falas në internet dhe aparaturat e nevojshme për të gjithë studentët, si gjithnjë, në erën pre e diskriminimit ekonomik. Në këtë marshim studentët theksuan se mësimi online nuk ka qenë i aksesueshëm nga të gjithë, pasi shumë prej tyre për shkak të nivelit ekonomik nuk kanë akses në internet. Bëm thirrje për anulimin e mungesave të marra gjatë mësimit online dhe krijimin e një arkivi leksionesh të çdo lënde me qëllim rikuperimin e leksioneve të humbura nga studentët. Anulimin e pagesave të qerave, konvikteve, si masë e domosdoshme për të lehtësuar vështirësitë ekonomike me të cilat po përballemi. Dhe anulimin e pagesave të tarifave për këtë vit akademik. Vetë Ministria e Arsimit në një përgjigje për Vizion Plus theksoi se nuk ka asnjë qendrim për këtë çështje. Disa nga kërkesat e parashtruara nga studentët duket se përgjigjen duhet ta marrin nga fakultetet përkatëse, pasi reformat e fundit i kanë dhënë autonomi universiteteve. Policia e Tiranës arrestoi sot 33 vjeçarin Klajdi Gjeçi. Ai ishte shpallur në kërkim pasi gjykata e Durrësit e ka dënuar me arrest me burg për trafik droge. Gjeçi është një emër i njohur për drejtësinë pasi cilësohet si kreu i një bande të shpërndarjes së lëndëve narkotike në kryeqytet. Gjeçi njihet edhe si miku i ngushtë i Emiliano Shullazit, ndërkohë që akuzohet për një sër vepra të tjera penale, si ajo e plagosjes me armë zjarri apo dhe kërcënimeve ndaj personit. Gjeçi u arrestuar në rrugën Sami Frashëri në Tiranë pas informacioneve të siguruara nga policia në rrugë operative. Liçeni i Fierzës në Kukës ka një nivel shumë të lartë të ndotjeje për shkak të mbeturinave që sjellin lumenjt, edhe pse Shqipëria dhe Kosova ka një marrëveshje për këto mbetje, ajo nuk funksionon. Rikthehet ndotja në liçenin e Fierzës. Këto pamje tregojnë se gjithë sipërfaqja ujore është pushtuar nga mbeturina të shumta, që nga shishet plastike e deri tek materialet e ambalazheve. Ndotja është rikthyer në shqetësim dhe për ata pak qytetarë që shfrytëzojnë këtë pasuri ujore për të pushuar apo edhe peshkuar. Punë liçenit për pastërtinë e liçenit ju shifni vetë se si është. Shkollat me i thirrë i mbledhin këto, i pastrojnë, i heqin, bën pastrohet liçeni. I lën këtu pa pastruar, ato era i merr prapë piçon, i çarkullon për liçen dhe gjithmonë ngri liçenin i flit. Njëra ko, njëra s'ka, po faktikisht to vin nga larg. Edhe sa të bjen një shi, këto vjen poshtë pra. Edhe duhet pastrohet çdo gjë që është fillim, që është në krye, domethënë, kush i shlon këto, kush i bjen, nuk e di më. Në vitin 2014, Ministria e Mjedisit nënshkroi një marrëveshje me Ministrinë e Linjës në Kosovë për vendosjen e rrjetëve të çelikut në deltat e lumenjve që furnizojnë liçenin, me qëllim ndalimin e ndotjes që vjen kryesisht nga Prizreni. Por edhe pse kanë kaluar 6 vite nga firmosja e marrëveshjes, këto struktura mbrojtëse ende nuk janë ndërtuar. Pas superiores, edhe kategoria e parë e futbollit në Shqipëri do të rikthehet të luajë ndeshjet e mbetura. Sekretari FSHF-s Ilir Shulku mblodhi sot përfaqësuesit e klubeve të 2 grupeve të kategorisë së parë, duke u vendosur që të rinisin ndeshjet në datën 7 qershor. Paraprakisht është llogaritur që të nisë stërvitja në datën 18 maj, duke zbatuar të gjitha pikat e protokollit sanitar për të cilin ka patur dakordsi mes Federatës dhe Komitetit të Ekspertëve të Ministrisë së Shëndetësisë. Drejtuesit e klubeve morën përsipër zbatimin e tij në praktik përfshir kontrollet mjekësore të lojtarëve para stërvitjeve dhe ndeshjeve. Vetëm në rast të simptomave të dallueshme do të bëhen teste për këta lojtarë. Të mërkurën, kreu i FSHF-s Armand Dukaj gjeti gjuhën e përbashkët me drejtuesit e klubeve të superiores që kjo kategori të nisë në 3 qershor dhe të mbyllet në 29 korrik. Megjithatë, për të dyja këto data duhet të pritet vendimi final i qeverisë. Dhe këtu kemi përfunduar me lajmet e drekës. Faleminderit dhe minuta kofshëm.